Associated Press dhe Laboratori Kërkimeve Digitale të Këshillit Atlantikut analizuan miliona komunikime në Twitter nga viti kaluar dhe krijuan një dosje me qindra artikuj dhe postime në platforma të tjera të mediave sociale në gjithë botën. People traditionally think about Russia when they think about foreign. Tradicionalisht njerëzve u shkon mendja tek Rusia kur mendojnë për operacione të huaja informacioni. Me Covidin kjo filloi të ndryshonte. Ne zbuluam që Kina luante një rol qendror në disinformimin për Covidin. Hetimi zbuloi se diplomatët kinezë kishin shtuar dhjetra e dhjetra llogari në Twitter dhe Facebook, edhe pse ato platforma janë të ndaluara në Kinë. Mareike Olberg, specialiste e Azis në Fondin Marshall Gjerman, dhe bashkautore një libri mbi propagandën kineze, thotë se qeveria kineze ka një aparat disinformimi tepër të zhvilluar, që tradicionalisht e ka përdorur mbi njerëzit e vetë. Western countries for the first time. Vendet perëndimore për herë të parë pan Kinën të përfshihej në këtë taktik që njihet më shumë si e stilit rus, për të hedhur balt dhe për të pritur se çdo të ndodhë. Studiuesit e Associated Press dhe Këshillit të Atlantikut zbuluan se qeveria kineze fillimisht u përpoqti fashiste teoritë konspiracionit për Covidin. Por kur ish presidenti amerikan Donald Trump dhe të tjerë vazhduan të sugjerojnë se Kina kishte krijuar dhe përhapur virusin, when the China virus invaded our shore. Kur virusi kinez pushtoi brigjet tona, unë premtova se ne do të zhvillonim një vaksinë në kohë rekord para fundit të vitit. Pekini u hodh në kundërsulm. Leading US officials pushed forward these news. Zyrtarë kryesorë të Shteteve të Bashkuara vazhduan të shprehnin këto teori pa paraqitur prova për të mbështetur pretendimet e tyre dhe me intensifikimin e atyre zërave, Kina filloi të zhvendosej nga mbrojtja në sulm dhe madje e dyfishoi theksin tek pretendimet se ky virus ishte krijuar ndoshta nga Shtetet e Bashkuara. Një aktor kryesor ishte Zhao Lijian, një zëdhënës i Ministrisë Jashtme të Kinës, i cili sugjeroi se virusi u krijua në një laborator në Fort Detrick, Maryland, dhe u sol në Wuhan në fund të vitit 2019. Those tweets were amplified by tens. Këto postime në Twitter u ripostuan 10 mijëra herë në gjithë botën, në 10 gjuhë, të cilat të kombinuara kishin 10 miliona ndjekës. Virusi u identifikua për herë të parë në Kinë dhe konsensusi shkencor është se virusi nuk ishte i prodhuar nga njeriu. Studiuesit ndërkombëtar shkuan në Wuhan duke u përpjekur të përcaktojnë priardhjen e pandemisë, por zonja Olberg thotë se taktikat e Kinës i kanë turbulluar ujret. You don't necessarily. Qëllimi nuk është domosdoshmërisht që njerëzit jashtë vendit të besojnë, por që të krijohet përshtypja se vërteta është e pamundur të zbulohet, thjesht nuk mund të dihet. Dikush thot një gjë, dikush diçka tjetër dhe asnjëra palë nuk duket e besueshme, pra nuk i dihet. Kjo për qeverinë kineze, të paktën në kontekstin ndërkombëtar, do të ishte një fitore. Në një përgjigje të holësishme për Associated Press, Ministria e Jashtme e Kinës tha se diplomatët e saj kanë përdorur mediat sociale, ashtu si diplomatët e tjerë, për të paraqitur fakte dhe kanë qenë me vendosmëri kundër manipulimit politik përmes epidemisë. Megjithatë, Partia Komuniste në pushtet vazhdon të ngulmoj tek varianti që virusi ka origjinën në Fort Detrick. Nëse Shtetet e Bashkuara i respektojnë vërtet faktet, ato duhet të hapin laboratorin biologjik në Fort Detrick. Aktorët shtetëror nga Irani, Rusia dhe Shtetet e Bashkuara të gjithë kontribuan në përhapjen e këtyre teorive, thot gazetarja investigative Kinës. Dhe dëmi tashmë është shkaktuar. Sondazhet të shumta treguan se deri në mars, 1/3 deri në 1/4 vet në një numër vendesh në botë besonte se Covidi ishte krijuar nga njeriu, thot ajo.